Pas kërkesës për interpretimin e neneve kushtetuese që flasin për mandatimin e qeverisë për gjykatës kushtetuese, mund të kërkohet edhe një interpretim për çështjen e kryetarit të kuvendit të Kosovës. Kjo mund të avonojë konstituimin e qeverisë pasi fillimisht duhet votuar për kryetarin dhe për kryesinë e kuvendit, para zgjedhjes së kryeministrit dhe kabinetit të tij. Me kushtetut, deputetët mund të referojnë çështjen në gjykatën kushtetuese nëse është shkelur kushtetuta gjatë zgjedhjes së kuvendit. Partia Demokratike e Kosovës, si fituese e zgjedhjeve të 8 qershorit bashkë me partnerët e koalicionit, po insiston se posti i kryetarit të kuvendit i takon asaj. Në anën tjetër, partitë bllokut opozitar që po synojnë të jenë të mandatuarit për krijimin e qeverisë së ardhshme, kanë vendosur të krijojnë edhe një grup të përbashkët parlamentar. Kjo do të bëhet me qëllim që të sigurojnë postin e kryetarit të kuvendit, ashtu siç precizohet në marrëveshjen mes LDK-s, AK-s dhe Nismës. Ky post sipas marrëveshjes është rezervuar për Isa Mustafën, sipas kushtetutës dhe rregullores, sipas të cilës funksionon kuvendi, i takon grupit më të madh parlamentar të propozojë kandidatin për kryetar të kuvendit.